Mirëmbrëma të nderuar miq dhe mirë se keni ardhur në ekranin e Radio Televizionit Ora edhe këtë mbrëmje të të mërkurës në 23 me muaj Serbili Kunimi bashkë në emisionin Glamour Zone. Gjithmonë kjo emision karakterizohet nga fakti numër 1 që xhirohet në limuzinën më të famshme në Shqipëri dhe mua më shoqërojnë dy personazhe që ju pëlqejnë shumë. Sot do jenë dy djem, njëri më simpatik se tjetri dhe jo pa qëllim kemi vendosur që i pari të jetë një djalë këngëtar i njohur, i dashur për ju, ka ardhur me një super bashkëpunim, por më tej përse për bashkëpunimin e zgjodha ti i parë sepse është karizmatik. E di që do të harrojmë, po qesh këtu ngjitur me mua, por nuk do ta tregojmë se kush është. Do të na heqë të gjithë stresin, lodhjen e ditës me historitë e tij të panumërta. Mateus Froku e zbulova më në fund misterin kush është. Të heqë më stresin? Po. Jo mua që të kam pjesë për punë, po të tjerëve që do të dëgjojnë. Sfidë e papara, nuk e di domethënë a do kem mundësi, po gëzuar. Po të avi mundësi. Mirë se gjeta. Faleminderit për të ambient fantastik që më ke pyetur sot. Është era ime e parë që jam në një limuzinë. Edhe për një mision. Edhe kam përshtypjen që herët e para gjithmonë bëhem atë, kështu që gëzuar. Gëzuar. Do kalojmë më së miri. Patjetër po. Ky është alkol që të ze, domethënë që ti fillon dhe tregon vërtetën sapo pikë. Kujdesem personalisht për këtë pije këtu. Personalisht. Ky është alkol që të ze, edhe që ti tregon vërtetën. A mund ta pijmë me fundin këtu? Të lutem po. Ta mbushim prap. Fjalë këtë atë? Mbaje? Ua. Fjalë këtë atë? Bile sa herë ta ndjesh se kemi plot. Ua. Atë, një sekond. Më thuaj. Ja, pra, se dua ta jepi. Po e bën vedëmin vetes këtë djalë. On po dënohet me knejsi më të madhe sot. E po. Ha. Zyrtarisht përsëri mirë se merrte dhe hera fundit që ta uroj sepse tani do kalim tek pyetjet. Marr me gjëra fjala, sukses e një super bashkëpunim me Olsen. Me kushurin tim pëlqeu kënga. Nuk ka shumë që ka dalë, vetëm pak ditë. Po tani unë dua të di. Erdi Olsi dhe ty apo shkove ti te Olsi? Kënga realisht ka ardhur shumë natyrshëm tek unë. Edhe dua ta tregoj të vërtetën se si ka qenë gjithë atmosfera e saj nate. Unë kam qenë në një restorant duke darkuar. Rastësisht vjen Olsi. Vjen Olsi. Siç vjen Olsi, po vjen dukshëm. Vjen dukshëm Olsi. Edhe u takuam, nuk u ulëm në një tavolinë. Unë shumë mirë mund ta kisha ftuar, mirë, po nuk e di pse pash që ai donte të ishte vetëm. Dhe në atë moment fillova të flisim me mesazhe. Ai më dërgonte mua mesazhe, unë i dërgoj dhe i thash, "O plak, i thash, po hajde." ndodhi pasaj që ishim bashkë në tavolinë me edhe me njerëz tjerë. Dhe më tha, dëgjoj pak të këngën. Dhe unë mendova në asnjë moment që ai po më ftonte në një bashkëpunim, apo thjesht u përqendrova për të dëgjuar një këngë që mund të ishte projekt i ardhshëm i Olsit. Dhe kënga sigurisht fillovi me refren, ashtu si në fakt fillon edhe kënga zyrtare. Dhe unë ngela i thashë, të lutem plak, i thash, me krek e këtë këngë. Dhe më tha, dhe dëgjoj deri në fund, i thash, më thuj me krek e këtë këngë. Po dëgjoj deri në fund. Edhe i thash, nuk e di se si i ke planin, i thash, po mua më pëlqen shumë, i thash, i e gati më thash, ta krojmë bashkë të kohën. Edhe i thash, më baroj, grushtin me njën i tjetërin, dhe pasaj filluam të flisim për programin e ditët e ardhshme, sepse kënga realisht ka esur shumë shpejt, brenda 2 javësh neve kemi nxjerrë premierën e klipit, mbas kësaj darke të rastësishme. Ua, dhe me thënë, unë kam gjuar historit pa fund me nga artist tjerë që thënë, oh, më është dashu ka shumë punë, kam pritë ka e gjatë. Olsi, ka spontanisht. Olsi i të mërshëm në shpecin e këti projekti. Dhe me thënë, duhet anëzirëm, duhet shpet, me thash, po... Dhe varianti që ne kemi sot në YouTube, kam përshtypjen që është me mira që mund të kishim ne mundësi për të realizuar. Olsi të tila ka tipi... Kishte shumë energji, gjithë projekti, kishte gjithë kohë shumë energji edhe mua më pëlqente. Dhe kam përshtypjen që këtë energji ne kemi transmituar të dy bashkë me Olsi në klip. Ishte dukshme. Dhe dua shumë që kjo energji që ne kemi transmituar të merë dhe nga njerëz dhe tjerë dhe të kenë të njëtin energji bashkë me ne. Lullet jonë për ty është titulli, a?
për këtë janë lulet që japon. Këtë dua të di. Këtë janë lulet që jeti. Sigur. Pyetja e parë jotja ishte një prezantim i thjeshtë që unë të ndihem komod dhe pyetja e dytë sapo erë derës time në shtëpi, do fute brenda tani për të kuptuar detaje më të rëndësishme. Po pse ta zgjasim në fund ditës? Pse të merremi me gjëra të tjera kur kemi në shtëpi? Po. Jepi mos më ngrotem. Arsye pse unë thash direktor si sapo dëgjova refrenin, është sepse çuditërisht kjo këngë lidheshe në një pjesë të gjërave edhe me mua. Lulet janë për ty, është një detaj që ka të bëjë me mua. Unë kam bezdi lule t'i dhuroj si lule në sensin si objekt fizik po themi. Pa. Mirë po pjesë të mesazheve të mia janë shumë shpesh lulet. Unë dërgoj shumë shpesh për shumë një lule në mesazhet e mia. Jo gjithmonë edhe jo kudo. Dhe kujt ja dërgon me dëshirë dhe gjithmonë? Vetëm një person. Pra është një person zemrën tënde, edhe në jetën tënde. Po çfarë ka zemra ime me faktin që dërgoj i lule? Kam po të pyes. Ti e bërë fakt. Jo, pra, po të është një, pra është një, me një pikë. Kjo është pyetja. Ti e bërë, pra është një person. Pra a është? Kjo është pyetja. Pyetja është. Pra a është një person në zemrën time? Mhm. Un kam shumë njerëz që kanë në zemrën time. Ti e di se ku dua të dalu. Dhe unë sa po të kërë përgjigjen në pyetjes tënde. Okej. Okay. Unë prapë kam pyetje, ti mos të mërzit. Është fakt që çdo njeri ka njerëz të dashur rreth vetes, njerëz që i do dhe njerëz që kalon një pjesë të jetës vete dhe ditës edhe të momenteve të bukura. S'ka asnjë. Edhe që është i lumtur në fund të ditës. Të bëjnë të lumtur. Jo gjithmonë njerëzit të dashur të bëjnë të lumtur, të bëjnë edhe të vuash. Shumë mirë, sa po. Ma përmendi vetë mua, jam pa gëzuar. Pra jo kur unë doja të dilja. A është Mateusi në një lidhje apo jo? Në një lidhje dashurie se ti e do konkretë fare. Kjo është fikë sa një kështu, dhe në ti do të pyesësh a ke të dashur. A ke të dashur? Më pa një herë. Dhe tha? Të pash dy herë. Dhe the? Dhe i nuk foli. Por tha në fund. Por ta gëzosh, edhe na dalë për hajë, po Mateusi është një lidhje, prej disa kohësh. Po gëzuar, ta mam tani që mërën vesh përgjigjen, a, po më pëlqen, se su bë shumë mistike kjo gjitha po, se qa ka ndodhur, s'ka ndodhur asë i që, gjithë njerëzit vjen një lidhje, po nuk e di pse funksionon kështu, që ne nuk kemi shumë qef të përzihemi jetën tona private, po themi, me atë që shfaqemi në ekran, për shkak sepse këtu fillojnë shumë keq kuptimet, pastaj fillojnë abuzimet, gjitha gjërat e tjera. Dhe për hir të kaluarës time dhe për hir të eksperiencave që un kam kaluar, kam vendosur që këtë raport ta kem timin. Po ja që vjen ky moment që nuk të lë rahat një moderatore përballë. Jo, nuk më lë rahat shpirti im për të qenë i sinqert atëherë kur e ndjej që duhet jam. Oh, kesh përgjigje shumë romantike. Po mirë, është e fushës tonë kjo vajza, është e njohur, është vajza ekrani? Veti doje pyetje drejt për drejta. Ai më pa një herë the çfarë, ai më pa dy herë dhe foli dhe tani është momenti tuaj se ai nuk po më shikon fare dhe nuk do të flas. Por do thot në fund. Por ju afrove me pyetjen tënde. Ju afrove shumë tash, të lutem. Kjo tregon që unë e njoh advajsën. Nuk e di. Nëse misisht nuk e di, po kam përshtypjen që ndoshta mund një fenë kështu. Po kjo nuk është me interes për asnjë njeri. Është vajzë e ekranit. Okej. Okay. Hajde kësu. Gëzuar. Mos është Angela Peristeri? Jo. Dhe këtë duhet të ndaloj pak edhe ku ta lek të gotën? Mbaj. Duhet të temi të vërtet. Po. Dhe kjo gjëja nuk vjen si pasoj për të sqaruar diçka, apo për të vënë në vend diçka që nuk është në vendin e vetë. Por, vjen një moment që ti duhet të thuash një gjë që në fund ditës është e vërtetë dhe duhet ta thuash, s'ke pse më të luash me këtë gjë, apo është e vërtetë që unë me Angelën kam realizuar një këngë. Angela sot është një nga amiket e mia më të mira.
pak përpara se të fillonte emisioni, un kam folur në telefon me Anxhela Peristerin, e cila më interesoheshe nëse biletat e një udhëtimi që un kam për të bërë janë rregull apo jo, sepse me koronavirus shumë gjërave ndryshin. Pra praktikisht kjo tregon që un me Anxhela Peristerin jam në një komunikim të vazhdueshëm për jetën tonë artistike dhe për jetën tonë personale. Ne kemi realizuar një këngë të dy bashk, ne në Instagram-et tona. Të suksesshme me qira fjala. Shpresoj shumë. Ne në Instagram-et tona kena publikuar një frazë të tekstit. Të tekstit që kënoja unë dhe në të njëjtën kohë reale dhe Anxhela Peristeri një frazë të tekstit të saj. Kjo gjë nga portalet është marrë si një mesazh i koduar dashurie që ne jepim njëri tjetrit. Pa na pyetur na bën të lidhur. Dhe e vërteta është që neve kemi abuzuar me këtë gjë, duke mos e sqaruar asnjëherë këtë gjë. Duke lënë pak situatë të paqartë. E përdorim për show? E përdorim vetëm për show dhe për interes të këngës. Kryesor. Kjo nuk ka asgjë të keqe. Unë e kam thënë dhe një dalë tjetër, po kaloj pa u vënë re, për të së vërtetës, që unë me Anxhela Peristerin nuk jemi një lidhje, por jemi një kontakt të vazhdueshëm me një tjetrit për tash, si për jetën tonë artistike, edhe për jetën tonë private dhe miqësore. Sepse jemi raport miqësor dhe profesional. Jemi raport miqësor shumë të afërt. Dhe më vjen keq që ky raport të shkatrohet për hir të këtyre thashë themeve, sepse mund të ketë shumë njerëz që e keq interpretojnë këtë gjë. Besoj isha i qartë dhe Anxhela Peristerin dua ta kem ashtu siç e kam patur gjithmonë në jetën time, shumë gjatë. Një pyetje të vogël që kam unë për këtë çështje, që më erdhi shumë spontanisht. Okej, portalet prapë më fjalën më të ndryshmet, po kjo pjesë që nisi mes jush, ndikojnë jetën tënde private, pra po themin lidhjen që ti ke me këtë vajzën dhe mbase në jetën e saj private, krijoj konflikte edhe mes ju të dysh, edhe si nisi? E vërteta është se po flasim shumë hapur tani, nuk e di pse ja ta pilli jam me fund këtë që ta justifikoj pak të kur dali kjo gjë. Me fund apo ta pi pak? Fillo. Po pse më thua fillo me fund? Pse ti do që unë them pa tjetër gjërat që duhet. Po hajde. Prandaj të ftova. Un pije bëjmë shumë i këndshëm. Dhe kjo jo nga eksperjenca ime, jo nga ajo që un di, po nga ajo që mua tjerët më thon, kështu që gëzuar. Do të mbushim prapë. Kur unë nuk përgjigjem telefon dhe unë kam një marrëdhënie jo të mirë me telefonin, kur unë nuk i përgjigjem Anxhela Peristerit në telefon, ajo di këtë marrë. Kishte përgjigje e pyetjes që ti më the. Që do të thotë. Anxhela e ka shoqë të dashurën e Mateusit, kur si përgjigjet këtij bija se vajzës. Kështu? Jo, nuk e thash këtë, po... E kuptova, e kuptuam në gjithë. E kuptuam për mirë, dakord. Okej, do të në rregull. Ishte përgjigje saktë, do të tregon që nuk na ka ndikuar fare në jetën tonë. Nuk ka ndikuar fare përderisa ka raportin e mësuar. Dhe Anxhela është vërtet është njëri që unë do kisha dashur shumë ta kisha shoqë. Edhe jam shumë okay që kam shoqë. Më realisht që do kishe dashur të kishe shoqe, po ti e ke shoqe. Po përpaj që do kisha dashur të kisha shoqe dhe jam i lumtur që e kam shoqe, dhe nuk e shof për te kësa gjeje dhe nuk nga të smohem nga kjo gjeje, po si kura në kënesh, gjithë gjënë regullë në vëndin e vetë. Më beso për të gjë. Oke, e mbyllut njëre mirë dhe me thëmë. Kemi mbyllur asi gjë, pa filluar një gjë. Me mbyllut Po, ishte totalisht, një përdori nga ana jonë e këngës, edhe kjo është normalis këmë një, po që kemi bërë dhe një më katë, po që... Të gjithë e bëngë të, edhe diku shë bukra, rastit uajt pak tënë, që e kene përgatitur vetë, se jashtë është një staff i tërë, me publicis... E kemi qënë të dy në kafe në atë moment, kur kemi nëzirë statuset, dhe unë zorë atë, dhe që loj edhe që ne hodhëm në t'idhën kodë, dhe thëshu pak distancë sekondash nga e tjetëri. Kjo kanë ndikuar. Jam shumë dakord që kjo kanë ndikuar e gjitha. Mirë, po vjen një moment që ti mund ta sqarosh të gjë dhe s'ka si gjë të keshë. Hmm, bëj çik. Ti akoma nuk e filluar të pishe. Mos mendoj që nuk e kam. Po do të bëj pyetje. Po za fillojmë bashkë. Okej. Okay. Hajde. Merë. Urdhëro. Ti akoma ose më saktë do të thoya që ti akoma nuk e pirë një gotë me fund. Da këtë në bashkë. Po do i përgjigjesh çdo pyetje që unë do të bëj. Iftuar i parë që ka kushte. Për këtë gjë kam ardhur, të përgjigjesh çdo pyetje. Çdo pyetje. Edhe atyre personale fare. Po thash i ti mos ekzagjero me pyetjet që do bësh, mos shko për të gjërave që se në të kundërt do marrësh të njëjtën pyetje nga unë që ti përgjigjesh. Unë do të përgjigjem. 1 2 3
Kaj se duhet bëj pyetja? Ua! Mirë. Tani, fillo. Pyetja është gjëja më e thjeshtë mund të më bësh tash në këtë moment. Hajde. A bëj dhe isha më pa i tjetër, o pjalli! Mora vesh, nga burime të mija të brëndshme, shumë prën teje, që ti dhe kjo vajza jeni çdo ditë bashk në palestër. Është e vërtet? Është e vërtet? Okej. Përgjigje e parë është që unë nuk shkoj çdo ditë në palestër. Okay. Shkoj 3 herë në javë në palestër. Përgjigje e dytë është burimet e tua të sigurta. Nuk jam as të sigurt. Jo. Burimet e tua të sigurta bën sa mirë edhe gabim që vazhdojnë të rinë afër meje. Pse? Sepse kjo jo vetëm që shkakton paqartësinë vetë burimin. Shkakton stres, shkakton paqartësi, shkakton ankth, por është shumë mirë që të largohen sa më shpejt sepse unë nuk kam më asgjë në dorë. Që burimet e tua të rinë afër meje, të lutem shumë, gëzuar. Largohu. Largohu. Okay. Të lutem të largohu sa si marrë. Si shkjo, edhe këtë e di. Është e vërtet që palestrën frekuentoni bashkë, po apo jo? Po. Okej. Okay. Mirë, mirë në cishë i lumëtur. Kështu? Nuk e thashtë të nasi moment që kam i lumëtur. Ku e gjove ti? Pak të në reflekton. Gjithë kohës kam energji të mira, energji, po themi, kam një marrëdhënie fantastike me veten dhe në raport me gjërat që bëj, sepse gjithmonë zgjedh gjërat që duhet bëj. Oh. E kam marrë të vendim për disa kohësh, më përpara. Për nuk fola me kode, fola tamam kështu. E kuptoj, jo, jo. Për shembull, pa kode dhe unë po të pyes, për çfarë pendohesh? Pendohem më shumë ti për faktin që unë shpesh herë besoj. Dhe më ndodh herë pas here që njerëzit nuk kanë bërë të njëjtën gjë me mua. Unë besoj, unë investoj, gjithmonë në natyrën time, pa analizu shumë këtë gjë, pa u futur shumë në detaje, po në brenda vetes time unë kuptoj që kam besim tek njerëzit që rrin. Në pjesën më të madhe të rasteve zhgënjimet i kam patur nga njerëzit që unë i kam dhënë kohën time, besimin time dhe dashnin time. Jeni nivel goxha të mirë po flasim profesional. E din gjithë këtë, po të është dashur, të sakrifikosh diçka, po je detyruar të bësh diçka për të arritur në këtë nivel që e sot? Unë nuk kam asnjëherë kërkes dhe ndjesë që në këtë moment jam i sinqert, po duhet të jemi sinqert. Je shumë i falur, vazhdo të folë. Po unë nuk kam asnjëherë kërkes në vetes për të qenë një nivel të lartë artistik jam. Unë, ta thash më pak më para, kam vendosur të bëj gjërat që më pëlqejnë. Në pjesën më të madhe të rasteve, këto gjëra që mua më pëlqejnë, kthehen në sukses. Tani, është dhe që është i fakti. Është, prandaj thash, në pjesën më të madhe dhe jo në gjitha rastet. Ka disa këngë, për shumë në rastin konkret, që janë preferenca ime ever, që nuk janë sot sukseshme. As dëgjohen fare, kanë shumë pak klikime. Për mua janë historia ime, nga fillimi deri në fund. Nuk janë sukseshme. Kjo nuk më bën mua të bëhem pesimist, apo të mendoj që obo erdhi fundi. Pse? Sepse unë në atë moment, kur kam bërë atë këngë, dhe në vazhdim, kam nxjerr një pjesë që është e ime, ama kam është ke nxjerr shpirtin tënd. Po. Ose më tepër se sa shpirtin tënd, kam dhënë të vërtet, kam thënë, kam kënduar të vërtetat e mia. Gëzuar. Do pishte apo qerat, po prizë do të bëj pyetje, kush do të bëj pyetje? Po përgjigjem unë, shkon çfarë përgjigjesh po pjava apo jo? Super e bukur. Realisht po më pëlqen shumë kjo intervistë. Ka ardhur momenti të kalojmë tek zona ime preferuar. Ta gjejmë kush është? Jepi. Hot. Yes, pyetja hot. Unë bashkë me Mateusin, shojmë se qëfar të ndodhi. Jemi në rubrikën pyetja hot. Dhe të bëj një pyetje hot, po të duash... Na sillni ujë të ftohtë, mo djali! Më ndërprerve te pjesa kryesore. Te pjesa jote... Fjallin hot e theti. Te pjesa jote preferuar, po të duash mund të më kthesh pyetjen. Po unë do janë një separa. Po ti, hajde gëzuar një, po du të mushim të gotën që të përgjigjesh ti. Jo, ta le bëj ti. Hajde. Hajde. Bol. Po unë do ta bëj pyetjen e parë, gjithsesi. Po, okej, po ti do përgjigjesh e dytë, s'ka gjë. Hajde. Hajde. Nga showbizi shqiptar,
Ti kam shef unë? Jo. Nga showbizi shqiptar, më thuaj një deri në dy artist që ti mund kesh patur konflikt. I duam me emra, e pse? Do japësh direkt e përgjigjen. Bëj edhe një si pyetje. Okej. Që ngel tek po konfliktet. Okej, gati. Pritë se koncept, ka dalë. Ha. Se çam doli lesh i bardhë aty. Hajde. Nga xhinset e zeza dhe lesh i bardhë. Mbaje këtë se duhet. Mateus, duhet më tregosh një person, dy persona, sa të duash ti dhe list podcast. Ne këtu të dëgjojmë, jemi këtu për të dëgjuar ty. Të dikujt nga showbizi shqiptar që ti mund të kesh patur një konflikt apo një mospëlqim, çfarë rëndësie ka në njëri tjetrin? Pse jeni konfliktuar? Të tim vaste nuk e ke qef si person. Nuk e lidhe me, nuk kam qef si person. Ose për ta përforcuar më sakt këtë gjë, emocionet e mia artistike dhe e kam përdorur si status në atë kohë, shpirtin flak, thosha. U bësha si hashtag. Dhe mbas kaq shumë vitesh, po themi të paktën mbas 6 ose 6 vitesh. Jam në dyshim për të shtatët. Vazhdoj të mendoj që ato kanë qenë realisht momente ku mua ka qenë shpirtin flak. Ka qenë periudha kur unë punoja në një lokal nate në Tiranë, që ishte një nga eksperiencat e mia më të bukura artistike. Vendosa një moment të jetës time që të dilja një lloj lufte përballë, të mos isha më i fshehur, një ushtar i perandorisë, po të dilja përballë. Në atë moment unë mendoja një gjë të drejtë, këtë që doja të rrezikoja me jetën time dhe me karrierën time. Dhe mora vendimin që unë të largohem nga ky lokal. Sigurisht kjo u interpretua në mënyra të ndryshme në atë periudhë. Mbas disa kohësh, unë mendoja që në këtë lokal isha në shtëpinë time, edhe shkoja në shtëpinë time, ndodhe diçka që nuk duhet të ndodhte. Shëncika, me një person që sot nuk është e drejtë nga ana ime që unë të them me kë. Por kjo që ndodhi më ka bërë që në atë periudhë të kem disa kontakte me mesazhe dhe një marrëdhënie deri diku pasaj të jo të acaruar, mi po të lënë me një pikë pyetje në mes, me një rion që mua realisht nuk ka ndezur shpirtin flak, që quhet Aurela Gaço. Që do të thotë e ka bërë një veprim kundrejt teje? Jo. Ty të ka lënduar? Jo, ajo. Ndodhi diçka që u keq interpretua dhe Aurela Gaço, duke qenë bashkë me vëllezërit Korçar, liderët e atij lokali, pati një komunikim me mua që në atë periudhë, edhe sot kur e mendoj, për të vërtetat e mia, besoj që nuk ka qenë udhës të bëhet me mesazhe, një komunikim me mesazhe. Por nuk do të jem korrekt me veten time nëse nuk do të them që kohët e fundit të gjitha takimet me Aurelën kanë qenë me energji shumë të mira pozitive. Pavarësisht asaj që ka ndodhur dikur. Dhe më besoni për një gjë që prezenca ime në skenë me Aurela Gaçën ka qenë vërtet një eksperiencë fantastike. Por kjo ka qenë një moment. Këtë doja të pyesja që vazhdoni të kontaktoni me njëri tjetrin. Po, jo më lart se para 10 ditësh, 2 javësh pas gabojë jemi takuar në një event lokali apo ambienti i ri që u inauguruan në Tiranë. U takuam shumë përzemërsisht dhe i thash madje edhe këtë gjë që më merr malli për ty. Oh, dhe si ta ktheu? Aurela tha, sigurisht që të merr malli për mua, se jam unë. Kështu më tha për zotra të gëzuar. E thyve tani në fund se po më bëja ishe emocionale. Ndërsa e dyta, dikush është, do ta them të zëmë atë, së ngel kështu asnjë lloj pengu për të bërë pishmana, e tha, bramisha, thashë për ja. Ne kemi qenë në maratonën e këngës, në një tur të gjatë koncertesh, dhe ka qenë puntata e Vlorës. Dhe unë kisha, më beso për të gjë, unë kisha të paktën 4 ose 5 ditë që në të gjitha ditët gjithsej të marrë bashkë, gjysë morë ta një orë, më vonë, unë kisha për 6 orë gjumë, në 4 ose 5 ditë të marrë bashkë. Dhe duhet të njësashim për në Vlorë. Mirë po unë, nëse jam nëse dile, mund të flija dhe mund të, po ai gjumi në makinë mua nuk më pëlqen, nuk më lodh më shumë. Dhe për ta mbajtur veten zgjuar, unë
Robi ishte shikon këtu, thash do t'i japur makinës, dhe u nisëm. Për Vlorë. U nisëm për Vlorë, mirë, po atmosfera që kisha unë me gjithë kolegët në makinë. Si ishte me atmosferën time, se unë isha shumë i lodhur dhe çdo gjë më shqetësonte në atë moment, po duke e njohur veten që jam edhe pak binjak. Thosha Mateus, mbaj veten dhe mos fol sepse ky nuk është momenti, sepse çdo gjë, çdo ndjesie jote do keq interpretohet në makinë, në këtë udhtim. Në kthim, ne ndalojmë në një lokal. Kemi patur një kamerë sipër kokës. Dhe unë jam kujdesur që ato kamerat mos mos ekzistojnë. Një ditë më vonë. Sepse çfarë ke bërë ti? Nëse do të shikoni debatin tim me mikun tim, të edhe të sotëm, me Erik Loshin, juve do të çuditeshit për jetë e motë. Gëzuar. Më thuaj ku t'i gjeje ato kamera. Mistisht. Nuk do t'i publikoj, më beso. Diku në herje të Tiranës. Pa hatur mbetje me Erikun tani në fund, apo jo? Po s'kemi folur në 6 muaj. Në 6 muaj s'folën fare. Dhe mua më vjen një kërkesë nga një emision që ishte Eriku dhe ata na dilin edhe shumë shok, më thanë, "Po çka ke për të për Erik Loshin?" Por thash se gazetares, "Ok, do ta bëj dhe në kamera fola, u pajtova nëpërmjet këtij emisioni." Dhe në sensin e tash kur të marrësh emisionin, pres telefonatën tënde. Kjo ishte pak a shumë. Tani jeni shok. Jemi shok. I keni mbyllur. Jo. Sa kemi mbyllur, po jemi shok. I keni mbyllur problemet. Atë nuk e kemi mbyllur, nuk e kemi, nuk e, do të thënë kemi zgjedhur të mos flasim për atë gjë. Zëri se ekziston. Zgjidhja më e mirë. Ndoshta. Mund të zgjidhja më e mirë. Unë mendoj që duhet sqaruar ajo gjë. Unë mendoj, po nuk i ka ardhur akoma momenti. Ai ishte fajt. Reagimi ishte fajim. Shkaku nuk ishte fajim. E pranova të paktën. Jemi në momentet e fundit të intervjisës së sonë, por gjithsesi për çështje. Të bëj unë një pyetje, a e vlen të pish me mua? Ja vlen. Ja vlen dhe po mos ishim në emision. Të gjitha emisionet që ka alkool brenda janë të paktën janë një turp i radhësimit të nesërme. Hajde gëzo. Dhe këtë turp do mbetet gjithë jetën në YouTube. Hajde, ta gëzosh. Për çështje respekti më tepër, po të pres për planet muzikore. Se kur se më intereson, po. Unë të kam thritur për të ndërhyrë në jetën tënde private për ditë çfarë bëhet andej, po më që erdhe. Më që erdhe, hajde po të pyesa kënë një këngë për të bë. Ti je këngëtar, ti këndon? Këndoj edhe unë, po. Jo, ishte fakt pyetë, o ti do të bëjmë. Planet e mia. Planet e tua. Ndë një këngë të radhës. Pas suksesit okay. Në Alsen. Ndërpresim, mos e beso pjesën që po bëj si e interesuar, vazhdo fol. Jam duke përgjigjur shumë fiqërisht. Vazhdo, vazhdo. Ngrije pak audion. Me zi po e pres këtë projekt, gëzuar. Në fakt të thash tre projekte, po... Këtë të fundit. Kjo të rëgonë sa interesuar ishte të përgjigjet mija në këtë rrasë, këpëton. Mateus, në ke përgjit qeshëm. Po, pëse nuk qeshëm. Ti qeshëm shumë, po do të shikosh në YouTube. Nuk e ke kuptuar tani, po dhe shikosh në YouTube. Mirë, dhe në këthej ku e kam makinë në, po do mërë më banin e. Do të të lënë në mes të rrugës. Në rrugë e meritoj. E meritoj dhe do të në një vënd me kamera. Do shojmë perla, unë e di. Gëzuar. Po pse do rim bashkë aty? Ë? Do rim bashkë? Jo, unë do të lë do hik, di vazhdo. A do të lë po si mund të dalet të ndel llogaria? Okej, okay, mirë. Princes nuk na premton minutazh, e zgjidhim pas pak. Miq nderuar, ishte kjo pjesa e parë e emisionit Glamour Zone. Kam qenë Mateus Frokun, ndjekim spotin e Alpsigut, kompanisë më të madhe sigurisht me vend në Shqipëri dhe rikthehemi sërish me tutorin tim të dytë.